Në YouTube, zonë e zotri, dhe naturisht që unë ndjeki gjitha ato që fali ju i shkruani, për ta inkorporuar në debat, thëtë një shikues me emrin Valon Gashi, thëtë kushtrimi jam duke ndjekur emisionin, thëtë gruaja ime është mësues edhe më tregoj që në shkollat fillore është ndaluar të ngelen nxënësit. Thëtë si të ketë sukses kur duesh me kalu nxënësin që nuk din as shkrim, as lezim, është e vërtetë që janë të ndaluar të ngjelen? Shkolla fillore, e cila quhet shkollë fillore 1 deri në 5, veç ta ndajmë domethënë jo 6 deri në 9, kjo është e mesme olt, po, me ligj. Edhe në mesme të ulët nuk ke drejt? Jo, ato po, që ata thash, po 1 deri në 5, ato ku o baza e shkrim lezimit. A me dhe që kjo është gabim? Edhe 1 deri në 5 do duhet ishte, të kishte masa më rigoroze? Unë e mendoj që po. Mendoj që po? Unë e mendoj që po, mendoj që në zanësi nëse sarin me mësu në klasën e parë, e shkrim edhe ledzim, pëse mës të këthejet edhe njerë në klasën e parë. E këtë e ka pru sistemi politika. Ja, nuk e ka pru. A është kjo standart që... Nishe mekanizma e vlera. A e përcjel vetëm pak, a e përcjel vetëm këtë standart vendet e zhvilluara, vetëm që ka ndarësi më zhvilluar. Haj Rizi? Pytja shumë logjikshme. Shumë logjik edhe sistemi shumë logjik. Një njeri shnosh, një fëmi shnosh, nëse shkan gjatë vitit, a i duhet me arrit disa rezultate. Do thënë, duhet me akriju procesin t'il që a i normal kalon, nuk bjen. Vetëm rrethana t'jash zakonshme, ose përshkak së mundi se se vërtit ka problemet e caktume, mundet mës me dështu. Po nëse nuk dhe, nëse nuk ka mes me ditaj. Nëse procesit dhe të me eshti ato në mjërë të vazhdushme, aktive gjdo dit me vendos në rrethana që aj me kalu. Nuk është vish një vlerësim fund, do të vazhdim është vlerësim i vazhdushum, për dhe angazhim i vazhdushum. Kjo është kjo një problem që duhet e tash këtu kemi një farë si bequjt, ma qasje, paradigmë, si do një të taquni, një arë e ke rejë në zonësin, tash se rejë eqë. A dhe më thonë tash, jënë këtu qasjet që e kime atë sistemin e vjetër, ke kalu në sistemin e ri, por nuk e ke kryu edhe modelin e reagimin dhe njësa. E njëjtë a është tash përpara e ke rëzu, e ke ngele, e ke largu, e ke përjashtu, tash eqë se re, e se përjashton edhe nuk tanin me arrit rezultate. Edhe kjo nuk është e përgjësit të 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 dyja të të mishku. Që dhe Japonia s'ko në tim. Dhe më thonë është një farmiksi shpis nuk o, për nëzonsat. Po vish Finlanda e monton ditë në shkollë, i ka hormonat për mjë përgjith që deputetit agjit, i ka hormonat,